të premten në Balkan Talks. Shqiptarët në luginën e Preshevës shprehen se autoritetet zyrtare në Beograd vazhdojnë me prioritet procesin e diskriminimit ndaj tyre. Ragmi Mustafi, kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar në Republikën e Serbisë, deklaron për Balkan Talks se duhet ndërhyrja ndërkombëtare, pasi gjendja e tyre po përkesohet me shpejtësi. Raporti i përfaqësuesve të institucioneve të Republikës së Shqipërisë është një raport armiqësor ndaj komunitetit shqiptar në luginë Preshevës dhe në përgjithësi ka një qarësje derogative ndaj shqiptarëve në përgjithësi. Balkan Talks, të premten, ora 18:30 në Euronews Albania.